UNESCO në 40 numri martirëve të shpallur shenjtor nga Vatikani. Kështu listës prej 38 martirëve janë shtuar edhe dy të tjerë. Bëhet fjalë për Luiç Palić ose Luiç Palaj dhe Gjon Gazullin. Zëdhënësi i konferencës, i peshkëpnore, do Mark Pashkja, e cilëson një moment të jetë rëndësishëm. Pa diskutim, është një lajmë shumë i rëndësishëm dhe gjitha në shumë dimensione. Dimensionin e parë është dimensioni historik, sepse vërteton atë që ka ne gjithmonë kemi shpallë dhe në një farë mënyrët kemi transmitu qëndresën e fuqishme shëkullore të kishës katolike për balë pushtuzve të ndryshe. Në 2016, kur u shpallën 38 martirët e tjerë, këto dy emra mbetën jashtë kësaj liste, për shkak se Luiç Palić dhe Gjon Gazulli i përkasin periudhës së para komunizmit, duke u dashur më shumë kohë. Aktualisht, çdo dosje që është qënë Vatikan me lumturimin e Don Gjon Gazulli dhe të Luiç Palaj, përfundon çdo dosje cila ka qënë. Tashme jemi në fazën lokale të grumullimit të informacioneve për disa meshtarë tjerë. Luiç Palić, i shpallur meshtari i urdhrit të Franceskan Minor, u lind me 20 shkurt 1877 në Janjev në Kosovë dhe u vra nga urrëtia për fe në 7 mars 1913 në Pej. Gjon Gazulli, prit diocezan, u lind me 26 mars 1893 në Daç të Zadrimës dhe u vra më 5 mars 1927 në Shkodër.